Unë jam Push Leporushi dhe më pëlqen të jetoj qastin. Ushje me karota dhe adrenalin. Endo që nga pas. Se kolopuç që kishte. Isha i pari, por si gjithmon pas breshkës. E gjeta aty, e gjeta në toptan. Po feston të fitoren e saj mes të vegjilve. Më i shkathi, më i shpejti për në stacionin qendror. Ulje, argëtim dhe lojra pa fund. Një qershori në toptani. Festohet nga të gjithë.